Materiale me citate de versete nga Biblia të bashkangjitura me dhurata, po u shpërndajnë persona të panjohur nxënësve të shkollës fillore Liria. I kontaktuar nga televizioni Shenja 2 ditë me radhë, drejtori i kësaj shkolle, Talat Sadiku, nuk pranoi të prononcohet para kamerave duke thënë që nuk ka njohuri që në këtë institucion ka ndodhur një gjë e tillë. Ai thotë se personalisht nuk është i informuar se në institucionin që ai drejton kanë qarkulluar ndonjëherë materiale të tilla. Këtë janë fletushka që të bashkan gjitura me nga një dhurat. Para disa diteve, persona të panjohura ndam për nxënësit dhe mësimdhënësit e shkollës Liria në oborin e kësaj shkolle. Fletushkat përmbajnë citate dhe versete biblike. Në këto fletushka flitet për ngjarje që sipas Biblës ka ndodhur në ditën e Krishtlindjeve, si ka lindur kjo fest, si dhe për historinë e Krishtit. Mos keni frikë, unë ju sjell lajme të mira dhe të gëzueshme. Është për të gjithë njerëzit. Sot në qytetin e Davidit lindi për ju shpëtimtari. Ai është Krishti, Zoti. Ju do ta mësoni se unë po e flas të vërtetën. Ju do të gjeni një foshnjë të mbështjellur me rroba dhe të shtrirë në djep. Shkruhet me stjerash në to. Nga BFI thonë se materialet të tilla ka kohë të gjatë që shpërndahen nga qarqe dhe organizata të ndryshme me prapavi të dyshimt. Ata thonë se ata mund të jenë të rrezikshme për shoqërinë. Edhe unë kisha fatin që shpesh herë të kem paradurët mija në një farforme të presionit, të prezentimit të një lloj literature, duke bërë përpjekje që të më bindin se kjo është literatura të cilën ne, si pas bindjeve të tyre, do të trasojmë. Kjo është një alarm që ne të jemi të vetëdijshëm dhe të jemi të kujdesshëm nga tendencat e tyre, ose të dikujve të cilët ndoshta pas vete kanë një obligim, një detyrim të cilën do të realizojnë. Dekani i Fakultetit të Shkencave Islame Fahrudin Ebibi shtoi se BFI vazhdimisht tërheq vërejtjen që të kihet kujdes nga infiltrimet me tendenca të cilat nuk janë të argumentuara që të merren si teori apo si teza.